Ritmi i shpejt i jetës në zonat urbane dhe rritja e ndotjes së mjedisit gjithnjë më shumë po i shtyn banorët e qytetit drejt zonave rurale, drejt mjediseve ku ata mund të kalojnë kohën e çmuar së bashku me familje e miq. Ndër lokalitetet e ralla në Kosovë që e plotësojnë këtë ofertë turistike është komuna e Deçanit me elementet e saj të trashëgimisë bashkë me bjeshket e Nemuna që tashmë po shihen si vlerë e re dhe potencial për zhvillimin ekonomik. Një shembull të mirë të gërshetimit të trashëgimisë dhe agroturizmit e paraqet familja Hajrizi nga Strelci i Deçanit, e cila me angazhim ka krijuar edhe disa vende pune. Mullini është trashëgimi, trashëgimi të më dhonë, unë e di babgjyshi, të një dhe baba, e kanë pasë mullinin, e kanë punu që rokoko atër me punu, po na të pasi puna dhe ato skandën, në nga kamet edhe neve, edhe na së të kësa ditë nuk e kemi, të më dhonë, vazhdojmë me punu me mullin. Mullini ka punë, binë me blu, jenë dikon 30 kusur fshatë, nga si binë, gati këtë trafi duka gjindë dhe marrë lejë, zi vinë me blukë të në këtu. Plus e marrën e blenë edhe milin e blenë këtu, shumica e jënë si vinë e marrën milë, marrën direkt të në. Në e marrën vësat farën e mos me tanën e marrën, nuk marrën i vëjtë në e sot këtu. Marrën që dhe të kusë të tramë të më thotë tanë, që ato dy i marrën tanë, këtër me blu e bluim, po me marrën për me shqitë nuk e marrën. Po jemi të knasëm. Këtu kemi bo një kombinim, e kemi bo një restoran të ofër, puna si edhe mullini edhe restorani pak mi kombinu të dyja. Për ushimin e kemi shumë mirë, edhe i kemi, do më thonë, me tradicionale me krejtë. Do më thonë, bukën e misit, e përgatitim mirë, i kemi këto gjana tjera që ka janë krejtë bios janë, Tona përgatitim këtu. Me djath, me speca, me kos, me gjitha, me qyftet, shpis, me tona. Krejt investime familjare, vetë si këmë bo, vla më punën në mulli, dy djemë punën në restoran, edhe i komo dhe një 4 punëtorë tjerë. Përveç tonëve këtu, si vidin në restoran, vinë edhe turist tjashtit, edhe dohën të knasun. Sepse tash, turizmi komunitetit, mbështetet, në përvojat nga familjet, ku e ofron ushqimin bio, nga familjet përgatitur, ku gërshetohen të gjitha këto elemente, edhe natyra, edhe tradita, edhe gastronomia, edhe rrëfimet janë pjesë e produktit turistik shumë e rëndësishëm. Këto gërshetohen që ne e quajmë produkti i unik i Kosovës që ka dugazinin veçanti. Gjithësësi edhe turizmi i trashëgimisë kulturore, i kemi grupet bizantine që i vizitojnë manastiret, manastiri edhe i Pejs, edhe i Deçanit, jënë manastiret të kohës Dardane. Gjithashtojnë edhe kullat e dugagjinit që një element që është unik
Unë e këmë botë, vetëm kjoj rajoni i joni, Dugagjinit i ka këto, Deçani, do përmë Peja, Deçani, edhe fshatrat e tyne. Në radhë parë, kjoj rajon është ka një begatit jashtëzakonshme të trashëgimis natyrore, por edhe të trashëgimis kulturore, gjithsesi, ku bëjnë pjesë trashëgimia kombëtare, që kemi kullat, që kemi mullit, etjera, shtepit e vjetra, eposi populor, veshmbathjet unike të Dugagjinit që janë, doke, zakonet. Sektori i agroturizmit ka një mundësi më të madhe suksesi nëse fermerët dhe agrobizneset koordinohen në mënyrën e duhur, sepse mundësit për agroturizm ekzistojnë gjatë gjithë vitit. Prandaj, si rezultati kësaj, shumë fermerë të kësaj jane kanë filluar ngritin e bujtinave dhe zgjerimin e kapaciteteve blektorale si elementet e pandara të ofertës turistike për vizitorë të shumët, të cilët kohëve të fundit janë shumë të pranishëm në këto anë. Tu vim nga fillimi majit, tu në zënë poj pjesër është këdolit, e cila imbon delet, ljopt, ka kapacitet malë, për t'i mbajtur këto ofrim, dhe si spore e kemë dhe pikën qendër turista u këtu, e kom pe 2003-es, dhe është një ndër pikat më të parat në Kosovë. Tu gjitha kush dhe nuk i mungon të cëllë të Nissan të njënit. Ka dhe vishë që kam fillu këtë punë, dhe më tonë si bëjtin Lojza, fillim ka qenë kapacitetit 8 persona. Një po, në kalimin e kohës kërkesat ka qenë matë më dha, për momentin kapacitetit është 20 persona, dhe më tonë për fjeci, për gjitha. I kënaqëm mjaft. Do të thonë është një biznes, të thëmë, është një biznes shumë i mirë. Për turizmin, shumë i përqen natyra, se është pak e pa shkelur. Dhe tradita jonë që është mikë përse mjaft. Jo vetëm si bujtim, mirë po këtë tërnen, do të thonë në përshkëtën në përbjesht tjera, mikë përgjëja nuk më gana shkonë. Do të thonë është i mirë shdo të nësionat normal. Po ekziston darka, me nxesi dhe një lunch paket, që thojmë, një sendiç për rrotimin për këtu që shkojnë në bjesht tjera. Ka gjatë dhana, dhive, qumsht, dhe me thonë të fqind, që jam lektor. Duke po që turizmi po zhvillohet ditë për ditë, unë vendosë ati bëj këtu krerë, dhi, po i bikënjoqin jëmë shumë, jonë dhitë tona, rrasa jonë, bautoktoni jonë shumë buta. Turistët i kërkojnë gjitha senat e listë. Qka të dionë, djathi, kosi, gjizi, qumshtin, moqumshtin, mas shumë t'i është. Qumshtin jo bio, gjdo ljullë që është në këtë natyrë që kërkojnë bëjmë ledhin, si kur bleta. Do më thonë, këtu ka bim shëruse, për shemë unë këmë vujtë për lukëthit. Do më thonë, me qumshtin e dhisë, unë e morë nuk di qka dhim t'a lukëthit. Vinë marrin këtu pletë. Maksimumin e qesim për ta. Nuk kursejmë as mishin, as mazen, as kosin, as djathin, fli, leqenik, pite, këto gjitha shka kemë si tradicionale, si afqesim për para. Ne kemë kapacitetet diku për 50 vetë, i kemi diku një me stanet drunit e me, i kemi diku një 13 dhoma. Po, fillimisht ne kemi njësë për veti, për nevoja tonat, jemi familje ko gjasi e madhe, dhe po, të e po, tash e kem funksion edhe si bujtin, po shkon mirë me përjashtim të këtij viti. Ky vit ka qen për të gjithë, ka qen i dëmshëm, po kryesorja inshallah po pushtojmë me shëndet mirë edhe të tjerat vinë katolesh. Shpresoj që të vizitojmë më shumë kapacitet, po mendoj numri i vizitorëve. Dhe rekomandoj normalisht të hapet edhe ndonjë bujtin, pse jo? Sa më shumë bujtina, më shumë turist. Nëse mas nesër, nëse bëhen pika të tjera dhe zhvillohet turizmi, me këto balti nuk i mbrojnë. Për momentin nuk jonë edhe ash numri madh, po me zhvillimin e turizmit që ka fillu këto, edhe blegtarët kanë fillu me shtu tufat e tyne dhe janë shërbim të turistat. Është një fat i mirë që komuna Deçanit, kryesisht bjeshtet e tona janë me rreth 5.000 hektarë kullosa.
viteve të fundit, agroturizmi ka tërhequr vëmendjen e donatorëve të ndryshëm, duke ndikuar drejt për drejt në nxitjen e investimeve të reja në përmasat e fshatrave turistike, siç është rasti i Bellës, që ndodhet vetëm 6 kilometra nga qendra e Deçanit. Fshat ky i braktisur në dekada, por që tashmë po i kthehet jeta si dikur. Ndërtimi i një qendre grumbulluese të bimeve, prodhimeve, blektorale dhe frutave të malit, natyrisht që do të mundësoj krijimin e vendeve të punës për banorët e këtushëm. Ideja për me vazhdu punimet matutje është agrobiznisi. Kemi ndërmend që ta zhvillojmë në këtë zonë, blektorin edhe mbledhjen e frutave, dreza, boronica e këtu tjerat, bilmetin me bo grumbullimin këtu, edhe kjo është ideja jonë që ky vend të zhvillohet edhe të rinkombët për sëri t'i kthehet jetës. 5-6 familje vetë në këtë vit kanë njësë ndërtuajnë edhe t'i kthehen këti vendi, se javlen mu këthyn këtë vend se ka edhe histori, ka edhe kulosat bekatshme, janë bim, ka bim të lojlojshme, mund të zhvillohen edhe ta fitojnë ekzistencën e tyne ma mje se rrugëve të botës. Kështu që shumë pronarë të ashtë tyne të fshatit Bellë, me investimet e tyre jënë duke ndërtuar infrastrukturën shumë të mirë, jënë të ndërtu kapacitete për turista dhe është një shembull i mirë që Bellëja historike tjetë në kujtesën e gjitha gjeneratov, nga ona historike të kthehen edhe nga onën në anën tjetër turistike dhe krijohet tani ushqime tradicionale që do të shërbehen në fshatin Bellë. Zhvillimi i agroturizmit në komunën e Deçanit për grupin lokal të veprimit Gjeravica dhe zyrtarët komunal po shihet si një ndër prioritetet kryesore këtu. Strategjinë zhvillimore lokale që e kemë hartuar e dyta me radhë pe 2007-ën, gjithmonë strategjitë zhvillimore lokale grupit lokal Gjeravica ka qenë zhvillimi turizmit me një theks të veçantë agroturizmi. Në konceptin tim të zhvillimit të Deçanit janë 15 projekte që po aplikohen në shpërfaqen e pasurive që komuna Deçanit i ka. Kemi filluar edhe me shtratin e Lumit, kemi filluar me shtetitorin e drejtim të monastirit, kemi filluar edhe me qendrën rinore, kemi filluar edhe me qendrën e kulturore historike të Deçanit ku është edhe kolonia artistëve të vendosur, kemi filluar me fshatin turistik, kemi filluar me Bellën, kemi filluar me Pleshën, që janë dy fshatra të cilët kanë ekzistuar. Mirë po ashtu po duhet ndoshta më përmend shpesh për shkak koncepte politike, për shkak të interesave politike edhe mësuesi si fshatra dhe tash kanë marrë dinamik të zhvillimit të tyre. Bjeshkatarisë, alpinizmit, po ashtu produkteve shumë të mëdha që i ka blektorale komuna Deçanit, e njëkohësisht edhe të bime mjekuese dhe produkte të tjera që natyra ja ka dhuruar këtij populli. Kemi filluar me elektrifikimin, me një shtek të ciklizmit që është ofertë për krejt qytetarët e Kosovës dhe të rajonit që ta shijojnë këtë shtek, dhe epilogu i krejt gjitha këtyre kontributeve, gjitha këtyre përkushtimeve tona që kemë, do tjetë qendra skitarisë në Bjeshkën e Belegut, që po besoj së shpejti të ndodhë. Ne jemi të përcaktum që me pas një përkushtim të e për të madhë, unë kom pas fat që jam kuptu shumë drejt, dhe po besoj që çdo qeverinë këtë vend do të ketë e prioritet zhvillimin e një rajoni në këtë rast, dhe unë e vlerësoj që Deçani është potenciali më i madh turistik i shtetit Republikës Kosovës. Të bindur nga përfitimet që sjell agroturizmi, fermerët dhe banorët e komunës së Deçanit çdo ditë më shumë janë duke investuar në këtë sektor, perspektiva e të cilit tashmë ka marrë formë. Prandaj, kjo gjithpërfshirje me elemente të reja mbase shpjegon se pse agroturizmi, ekoturizmi dhe format alternative të turizmit janë bërë kaq popullore, sidomos gjatë dekadës së fundit.